Kur kanë kaluar 48 orë nga vrasja dy të rinjve të cilët dyshohen si grabitës në banesën e Flamur Ymerit, Prokuroria ka dërguar dosjen për gjykim duke kërkuar masën e sigurisë, arrest me burg. Edhe vetë prokurorët nuk janë të qartë për mënyrën se si janë vrarë Adnan Luli dhe Ervin Shaba, duke u gjendur përpara dy akuzave. Një, nëse Flamur Ymeri i vrau dy të rinjtë në kapërcimin e kufive të mbrojtjes së nevojshme, dhe dyta u gjetën në vojën ekstreme të rrezikut të real të jetës. Gjetja provave të reja bëri që prokurorët të rikthehen edhe një herë në vilën e Flamur Ymerit, ku ka dyshime të forta se mbi njërin prej viktimave është qelluar me një armë zjarri, por kjo e fundit nuk është gjetur ende nga grupi hetimor. Sakaq policia thotë se ka sekuestruar në banesën e tij dy armë, njëra skorpions dhe tjetra pistolet. Ka ende prova që pritën të verifikohen, sikurse janë edhe kryerja shenjave që kanë lënë plumbat në muret e banesës, apo edhe përgjigja përfundimtare laboratorit të kriminalistikës, të cilët do të saktësojnë edhe mënyrën se si janë vrarë dy të rinjtë në banesën e Ymerit.